Emri juaj? Ndriçim Hoti. Pra ju jeni nga Lura? Po, nga Lura. I larguar nga Lura para 20 viteve dhe jemi kthyer për të festuar festën e shëmërisë, si gjithë lurianët të tjerë. Dhe më bëhet qefi që sot janë mbledhur shumë dhe kanë rikujtuar Lurën. Dhe shpresojmë që në vitet në vijim të mbledhet sa më shumë, bën diçka për Lurën, gjithë lurianët individualisht ose në një mënyrë të organizuar të bëjmë diçka për Lurën, si nga ana turistike ose të ndërtojnë shtëpiat, restaurojnë shtëpiat e vjetra, domethënë të çojnë në identitet. Shpresojmë për më të mirë. Me organizimin e Unionit Lura mund të bëhet diçka më tepër? Mund të bëhet diçka më tepër dhe do bëhet diçka më tepër. Shpresojmë që është një organizim i suksesshëm, është një fillim i mbar dhe urojmë që të ketë shumë perspektivë. Ju faleminderit dhe gëzuar festë. Faleminderit dhe gëzuar dhe juve. Respekte.